por me lajkët zbresin dhe janë të pranishme për shembull veç atyre që ne përmendëm që shkruajnë punët tona, me lajkët janë të pranishme në momentet kur jemi duke mësuar fjalët e fesë në një ambient, qoftë shkolla apo xhami apo kudo. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një natë prej natësh kur i ka parë ka dalë nga shtëpia me nxitim dhe ka shkuar drejt një vendi ku ishin mbledhur ca prej shokëve të tij dhe po flisnin dhe po mësonin fjalë feje. Pra po mësonin Kur'an, po i bënin përmendin Allahun xhelal xhelaluhu dhe shkon pejgamberi me nxitim dhe ato frigohen kur lëshojnë profetin Muhammed sallallahu alajhi wasallam dhe ulet profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam pranë tyre. Thot Allahu, thot duke i pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, thot për çfarë jeni ulët? Thot jemi ulët që të mësojmë fjalët e Allahut dhe të përmendim Allahun xhelal xhelaluhu. Thot Allahu ma jazakum illa hadha. Pasha Allahun thot vetëm për këtë gjë jeni mbledhur. Po i thon. I thot shokët përsëri ishin të habitur, pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po i pyet 2-3 herë për këtë gjë? I thot sepse më erdhi Xhibrili pak më përpara në shtëpinë e tij. Pra Xhibrili më erdhi në shtëpinë time. Dhe më thot që thot janë mbledh sa prej shokëve tuaj thot, ku thot Allahu Azza wa Jalla ka quar për ta me lekët ku i kanë rrethuar këtë mexhlis në formë shpërblimi për mëshirë. Formë shpërblimi mëshire me lekët e kanë rrethuar këtë mexhlis thot dhe kanë zbrit për ta qetësia dhe Allahu Azza wa Jalla ju ka quar rahmetin dhe mëshirën e tyre. Me lekët janë ke porta xhamisë ditën e xhuma. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë i ngarkon Allahu Azza wa Jalla dy melek ke dera xhamisë, thot dhe rrin aty derisa imami të hypin hutbe dhe thot selam aleikum, pra para se thirret ezani i dytë. Kur thirret ezani i dytë, pra deri në atë moment thot shohin, kush vjen thot e shkruajnë, kush vjen më vonë, ato nuk e shkruajnë më emrin se ulën për të ndihjuar hatibin, për të ndihjuar imamin që ban hutbe.